Flamurin e institucione që shërbeu për vite e ruan akoma me shumë dashuri. Femije Gashi Bityqi i përket gjeneratës e parë së policisë së Kosovës. Bi dy dekada më parë, kjo tregon se respekti ndaj uniformës së organeve të rendit ishte shumë i lartë. Në vitet e para ka qenë entuziazëm, ka qenë shpresë. Policia e Kosovës është identifikuar si një element shumë i rëndësishëm i shtetit edhe këto nuk ka ndodhur shumë. Sulmet e fundit ndaj zyrtarëve policor po shihen si shqetësuese nga ish kolegja tyre. Dhuna ndaj policëve si pasaj nuk do duhet të ndodhte në asnjë mënyrë, pasi që edhe institucionet që i mbikëqyrin ata janë rigoroze. Aty ku ata shkelin ligjin, urdhon ish inspektoriati policor, është gjykata, janë institucionet, komisionet brenda policisë, kem ku ankohen. Do të thotë që ata nuk janë përmi ligjin, po ju të sulmojnë. Edhe një ish zyrtar tjetër policor, por kërkon që ndëshkueshmëria ndaj personave që sulmojnë policët të jetë më e ashpër. Si shembull në këtë rast mund të merret edhe vendi i fqen, Shqipëria. Thuaj se gjitha dispozitat ligjore janë gjashme me gjithë qytetarët, për dallim nga Republika e Shqipërisë, shembull që ka dispozita ligjore të veçanta për zyrtarët policor, e që janë jashtëzakonisht të ndëshkueshme nëse sulmohet në kod penal të Republikës së Shqipërisë. Parashtet konkretisht vrasja punonjës të policisë që është shumë më e rëndë ndëshkueshme se sa vrasja rënd e qytetarëve të tjerë. Na emru Dari si një ish polici i Kosovës ka edhe disa këshilla për policët gjatë kryerjes së detyrës. Ndoshta nganjëherë flitet pak më shumë se sa që duhet dhe tek ne ai që gjobitet nuk e përballon më tutje edhe diskutimet shtesë. Dhe kjo ndoshta mund të jetë nxitje për reagimin e qytetarit. Dënimet në rastet e sulmeve ndaj personave zyrtar parashihen deri në 12 vjet burgim. Gjatë ditës televizioni ka kërkuar nga policia Kosovës të dhënë mbi sulmet e kryera ndaj zyrtarëve policorë ndër vite, por nga ky institucion nuk kanë kthyer përgjigje.